Të tjerat ka pasur më shumë entuziazëm, prandaj nuk është se vëre në një nivel shumë të lartë. Por, për kampionat, unë e veçova atë ndeshje Partizani Tirana që më ka dhënë vërtet ndjesi të mirë, me cilësi. Tirana ndosha me më shumë entuziazëm, ende e pasigur në vete që ta rrihte Partizani në një derbi. Filozofia e Lerdës për mua mungon, po të ishe Faruk Sejdini do lëkundesha për të kritikuar se atë që di e di mirë. Për Faruk shtyve e një